Gati? Ora është 1:15 minuta, jemi 1:15 minuta pas afatit që njoftuam se juria do të njoftonte rezultatin e vendimarrjes saj dhe kjo është prova më e mirë e dilemave dhe debatit që karakterizoi ditën e djeshme dhe ditën e sotme, debat që është rezultat i një dhe vetëm një faktori. Punon? Përkthimi është funksional? Në rregull? Spari, dua të jap disa konsiderata të përgjithshme, të cilat nuk janë vetëm të mia si kryetari juris, por të gjithë antarëve të juris, jam i bindur dhe të shumë e shumë specialistëve, ekspertëve, profesionistëve, qytetarëve që ndoqën këtë konkurs të jashtëzakonshëm. Përgëzime për të 7 studiot për punën e jashtëzakonshme që kanë bërë. Unë nisëm me besim të plot se partneriteti me ju do të na çonte drejt një konkursi të bukur, drejt një gare të fort, por mund të them me siguri të plot që askush nga ne s'priste të ballafaqohej me këtë shkallë përkushtimi, këtë shkallë profesionalizmi, me këtë përfaqësim kaq dinjitos për çdo qytet të botës që ju sollët këtu në Tiranë me punët tuaja, pam disa prej zgjidhjeve të ndryshme që ofruat për problematikën e paraqitur, për bulevardin e ri, për lumin e Tiranës, për parkun e ri, për çështjen e punësimit, të rritjes e zhvillimit ekonomik, të turizmit, pam zgjidhje klasike, pam zgjidhje inovative, trajtime të ndryshme të cilat ndryshonin në përmbajtje, në përqasje, në filozofi, në koncepte, po gjithë se cila për tyre ishte një kampion i vërtet i mendimit më të përparuar intelektuar në fushën e arkitekturës urbane. Na frymzuat, frymzuat qytetarët e Tiranës, mua personalisht, dhe jam i sigurt, ky ishte një 24 orësh i vlefshëm universitar për gjithë studentët dhe studiuset e arkitekturës në Tiranë dhe pse jo në rajon dhe në Europë. Se cili prej projekteve mund të ishte projekti fitues. Dhe këtu reflektoj opinionin unanim të jurisë nderuar që qëndron mbrapa meje, pikrisht për ta konfirmuar këtë. Se cili prej projekteve në ekzekutim do t'i bënte nder çdo qyteti dhe do të përballte me sukses sfidat që parashtruan për zgjidhje para jush për Tiranën moderne europiane të shekullit 21. Fatkeqësisht ne duhet përzgjedhim si juri për t'i hapur rrugën pastaj për zgjedhjes përfundimtare të projektit fitues, të studios fituese, për zgjedhje e cila natyrisht do të bëhet duke përfshirë në vendimarrje nëpërmjet konsultimit publik, nëpërmjet dëgjimit të zërit qytetarëve të Tiranës, të gjithë qytetarët e Tiranës, grupet e interesuara brenda Tiranës, në nivel kombëtar, po dhe partnerët tanë ndërkombëtar, të cilat kanë shprehur dhe janë të vendosur për shkak të besimit që kanë te ky qytet, për shkak të besimit që keni ngjallur me këto projekte, investime serioze në këtë aks të rizhvillime, investime serioze në Tiranë. Për këtë arsye, ne, si juri, kemi vendosur të japim këto vlerësime. Një çmim të veçantë të inovacionit dhe koncepteve të reja, pionere, në fushën e arkitekturës urbane për trajtimin e sfidave në konkursin për bulevardin e ri dhe lumin e Tiranës, të ndarë midis dy firmave, çmimi i veçantë përgëzues për dy firma, jepet për Case Christiansen dhe për West 8.